Sot kemi një haul në natyrë. Shpresoj shumë që të dëgjohem. Marrë këtë qesken gjigande me një SpongeBob. Marrë me radhë. Gjëja e parë që më kapi dora është kjo fleta. Është ndoshta për të mbajtur në stilolaps tani që po unë do mbaj lapsat e buzëve. Kjo si ajo është kjo çanta tjetër, ku do vendos ndonjë make-up. Pastaj kam marrë këtë mbajtësen e dokumentave, thënë që me Tomin. Pastaj kam marrë këto të dyja që se kam iden qa janë. Një kapele për të ruajtur flokët që mos të kputet floku në gjumë. Nuk janë për këtë sezon, por shapka shtëpie, unë kam shumë qef të shapka kështu, sidomos vllai. Ai mi vjedh gjithmonë. Prepse thonjsh, lim, se di qa është kjo. Pastaj kam marrë këto jeansat. Cute. Janë me Tommy dhe Jerry dhe këtu mbrapa kanë Jerryn. Në zibres ti vesh. Tu kam një set çarçafësh me Jerryn. Kam marrë një si kjo që vendoset karta e identitetit brenda ose ku ta di unë. Këto janë palifeta. Është shumë vapë për këto, por mezi pres ti.